Dhe me thënë i ka, i ka fut gjysë Ara, e mua do të kesh 45000 vet live, edhe më futem mu 2200 vet, 2400 vet direkt harroj atë punë. E i pa shumë ke like, ke share do plak, 1 milion e 700 like, a kupton 43000 vet në live. Unë lujta me ty atë ditë, sa lujta 4000 like isha, me 15000 vet në live. Po A i pa të hapë 15.000, ha? Orët me ty 15.000, po ta para javë, ku lujtëm. Rob. Orët. Sa kishe ti? S'e di, një 5.000, 6.000. A e kam një? O ku ki pas një 6.000, se s'hyn ti për ditë, po unë s'hy për ditë. Ato duket origjinalja. I ka falso, i ka falso. A e kam një? Shajtë rodën mje s'ka bo dhe e ka shajtë gres. A e kam një? Po, sa ka, sa ka origjinal, thu ti? 20, 30? A ti këtë 25.000. Origjinal. Pa. Që 30 më shumë dënë. Po futet o bishë, nuk e kupton aty ti, ja kupton se ja fut robota, që unë kam 2800 vetë që tash, ja plasi edhe 2000 robota, hajde jepi dum ti. Ah, no problem. Po, edhe ti me desh që kishe fut 30.000 false, kishe Po në kur dola nga burgu, a. Ah. Po në kisha 33.000 me transin, o bish. Pa e fut transin a këtu në shtëpi. Po ta kisha fut na ka bo zoti res. Sa kam fut aty në burg, kapi çika. 60.000 kishe shkuar. A të kësi të ndjenja ti e. E. Ja, deshën futën mrena sot ere. Rëp shpije pas ka fond pa patenta, disa problem o bish. Nënë e motër me zi kam shpëtu. Me të ka pa patenta? Nënë e motër janë qimë për në Barcelonë ere. S'falin sekundin rëp shpije. Sa të thanë? Ha? Po hy që varikajnë me gjoba me sene 3.000 euro, 2.000 euro gjoba vetëm me motorin e nesër jam për gjyq. Vdekt familja, si A ka shpija. A ka shkë nesër në gjyq? Po do shkoj o bisë që jam pidh motrë dore, me të bëme të nalë më po të fusim mren. Brother, do you like Albania? Come see here. No, 3000, 3000, 3000 people. How that Where you Albania? Where you vacation Albania? Which city? the next year? Where, where, which city? Name, name, city. No, I I don't remember. I have friends. Në hangë sharakun, bro. Okay, respect for you. Zët ka sa ma i rëpshim, a i s'diti që të thonë. Një ora shiko 5.000 lekëshin, ja dha këtij bushit. Okay. Not Shi. rich, bro. Ja dha 5.000 lekë, pas ka qenë në Shqipëri, ose t'ja ke dhënë një turist tu. Po, ose turist. A e kam një. E, e koka, koka ti Po pidhëropsh, e, shumë, e, që dhe... po, me mu më gjeni se ka, di gjë të kuptoni. Jeni 3000 veta, 2900, 3000 vetë. Për mua o plako këto janë njerëz të mi që s'më lejnë asnjëherë, mu mrapa normal më shoku se ku ka një sebep në gjë, njerëzit ikin për moment se kështu është. A kupton si fryn era, i ka kupton edhe ekuilibri njeriu në erë. E ke parasysh? Edhe makina kur fryn era ik lëviz, e ke parasysh, nuk rri gjithmonë mi vend. Për erë fort, prandaj. Më mu mos u mërzit se s'ka gjë, tash unë jam për E moment. zhujti, e zhu, e zhu, e zhujti për ta zhujti kujnë rob, se ti e di se unë jam dorë realist rob. Ha? E zhujti për ta zhujti kujnë ai ty. Mu, Ty e këtë që ta si një live. A gjarë bish, unë për vetë shyqyr Zotit, i lutna Zotit, alhamdulillah Zotit, s'kam Sa do shkel, a ndjek- kupton, sa do ndjek s'kam e shkel pa- në dras kalme, shyqyr Sa do ndjek, Zotit, lasin ta? unë i lutna Zotit, o bish, si kam, s'kam shkel në dras kalme, edhe nuk e kthej shumë kryet mrapa, edhe me, edhe me mra maksimum gjynë me grushta, mo më gjynë me nej lev, me nej gjo, po jam me më fut kosha pluma, sho bisha. Ashtë problem ku i fut hunët vend e pa vend. Gjëja që të ka është tu. A kupton, unë kam shajt, kam bo, jam shajt me çdo tiktokerët më shumë, po s'kam fut unë ke boli shullët, si i ve bolet e ja kupton kanar, më vën mu në kanar, më të rëndë i ka bolet ai se sa jam unë pesh trupit. E ke parasysh vëllin ta? Për që ta unë jam rregull me tem në shok, am ki pasi dal, jam i vetmi që kam audiencë më të madhe, e do kem, e do si pjell në tek pulla, kupton? Me live hap. Doni do të tjerë me live hap, kështu sikur dalun. Doni sikur t'i vinë nga mbrapa, mos ta mbajnë vesh se ka i bin. Ja, e vërtet është rob, e e vërtet, e vërtet është. Po ja marr shoku, or plak, unë jam rregull, o plak. Unë jam rregull, o shoku jam. Të kenë sa të duan tjerë të plak, sa të mangër ka riqër. Unë jam rregull me veten teme. Ti çka ke bën në gjë në shpirt, sa që është mërzit. Ka ma sha Gucci, ka ma sha Gucci live-in. Jo, mos e fut atë se kam bë bie. Nuk futu më unë, o plaku. Po sa të s'ka bën një gjë mos më si. Po s'futem se bëni gjesi, jam Barcelonë, unë desha ma animu, mi dhon pak audiencë, Je jam Barcelonë, je po dil, unë thash ishte prej me nënë mua, do tha zbrit poshtë. Zbrit unë, kupton i lash çunat sipër, shoh unë karin kërkon. Kishe edhe mund sa story im atje në më duket në Paris, a se di kun, kishe marr foto ki diskotekë, si i marr në internet, ja jam filan vend, pa nuk bën atë gjë, o shoku. Nuk futem mo, me Gresën kam bë besë futem. Me Kozakun s'futem, me ty futem. E ke parasysh, ma mirë bish, ngja mur po. Ngjara por se robt e motrat, ke njerëz që shohin rrugë më pish ka frikë me të folë, ose thotë a kupton që nga me vërtet gangster djalë ju, nuk që nga kështu varigari në TikTok. Si ku ja shiva motrën njaj. Se tha po ça ku po më hakoj kush jeti. Ja qi motrën grush, thi kokës me byll. E do të du vllajn tat. Ku në Belgjikë ka rrafë këtë Rob motë ishtin atje zëmë ju do njerëzve tonë përpara, o bish. Shana me rob na shojnë, na bojnë, unë prap lajt me ta. Qa mi shiku njerëzit tonë? Hajt varikarin që kem unë. Po njerëzit ti di shumë mirë, por se si kena njerëz varikarin që ashtu. Do të na respektu dhe njerëz si ke gjakut. Se janë sa gjeste varikarin o plak, rob. Ma Të mirë gjithë të gjithë se nuk falin rob. Arë plako, ma mirë rri pa lek, se unë pa lek kam qenë gjithmonë, audiencën e kam se e kam, qi qi rob gifteve, se normal se me hy me Kozakun, me hy me Gucci, me Gucci fitoj gifton, edhe a fami jep atij, edhe merr fam, me hy me, me Gresën, fa, audienca do jetë normale, normal se do kem shumë, gifte do fitoj, ma mirë rri qështu, a kupton pa gifte, audiencën e kam se e kam. Apo jo çuna. O në që më pak. A e kam një banditi jam. Sha zotin, mirë s'ka bo se e ka shajt. Unë jam që i pjell none, unë jam që i pjell none, se para se me dal prej burgut. Unë jam që i pjell none, se para se me dal prej burgut Francës, janë dëshmitash, janë 3100 vet, para se me dal me më çu për Shqipëri, se më arrestu më në Shqipëri, kam qenë kua kolusha me anglezë, ishin dy anglezë tu u puth me njëra tjetrën se u zhveshën, që i futa mbi dhumë, kam pas 61000 veta në live. As po pranemi se kush ka qenë me 1000 veta në live. Jam pjesëm, jam kategori tjetër. Levja ka qenë me mi, ti ke qenë me 60.000. Rob te motrat për që ta se më ta pi, mu bof kancer, as si A, vërtet. robot se kam fut, vetëm që se më kanë fut njerëz pa di gjë, 61.000 kogra vetë që kam pas në live unë, X i ka pas 6.000 veta në live. 1.000. X, që ke si që ka e përmend X, i thot, X, i Klevjës i shive rob. Hajde, është më burra sa e përneme me emër, s'më hakari ish për të që budalli jeti. Pas duar bu. Rob A ku si vla mas? I rri që aty. I ka robot. Shive tani si si dallu si ka robot, apo da, shive, si ju kam ngel live, vetëm shive sa views sa i ngelin. Shive, si lëvizin views-at para, bish. Shive. O, ku je o qi? Ka më se det që. Ku je A bu? ho zemër. Ku je o Qa e fire do bo? bisha? Mos e kthej. Ta bona. Rob te motrat, o bandit, o bandit. O Leo, Mos e mas kthej kthej tim. Qoft, qoft djali i besës, edhe djali shoqënia, më vdek familja dhe që bën, që ky e ki. Ai vogël na është me moshën që ka, po më vdek familja, a është djalë ma majt shaka plaka mos më harru, kur mos u takofsh ama me ta. A është, a është, e, o fire, a është djali mirë o fire? Vdek familja dhe ka çuna me çuna që rrin vdek familja që atje në Bruksel, i ka bole shule se nënë e motër e bëjnë lamshket Brukselin për ta, se është djalë i mirë, le vet. As i vogël. Po e Ka respektojnë me çuna me zëndit. bole. Ta zemër. Qa të bo për fire? Hiqo zemër vllai. Na ka marrë malli, sa që është mërzi gjena s'bukurua. Je, je bo. Je bo favela tash, bro. Tash je bo Mos e favela. pritshi, ju vjen ka mos e pritshi. Ka më se pritshi. O fire, ishim do të marrësh parë telefon se ishim ke shtëpia. Thash të vishim pishim me keke se ishim mërzit. Rob. Sa që është mërzit është pirë. Qa Ta duan merr nga për kush, ti je ti je më i fortë ja fire. Po jo. Më i më i fortë je s'ta merr askush. Rob të motrët e plago, kanë marrë ca kolumbianët, ca perusë, plak. Po prit, ta me me Terezi. Ka me dalun ke, ke baza, plak, give me one euro for it. E do daloj super kardinal pidha, se do rrish ashtu për ditë, do plan ka 10.000 vet, 5.000 vet, u kallkari. Ja, ja vleme. Pidha, u thon pidha kardinal, jo llafe. Se ti e kina kupton rrezin shoqëror për momentin. E ka vjen më në Belgjikë o fire. O e plak, Belgjik që është mirë, po nga jo nuk e që do një njerëz ftoft. Këtu është shoku bagallata, qefe, rëp shtëpie, del për qef, nuk të thot kush plaq me gojë, vetëm pa Pa gjas. la, s'ka ne, ka ka, ha, më i fanshmi ky janë për momentin. Prap. Ah. Me le më të thënë qatë dunë këto varikare në burë. O, Fire ka më se det që. Alo. Sa që është mërzit. Trun me më marr për fare. Ta zemër. Rob ti e bishë. Truni mua plak, o ti bandit, a di se kam hup kohë shumë me TikTokun rob. E di më i ke. Rob shtëpia jam shumë rob, a di sa, a di sa afsi kam nënë e modë me bërë shumë lek. Po për çto pra po kthe? Rob të po kanë punu çuna ashtu në Pse Barcelonë, kthe kohën lek o bish? Barcelonë, edhe edhe në Bruksel vdek familja kanë janë tu bë, a kupton krime se nënë e modë kanë kohë që bëjnë të njëjta gjëra, as janë tu kap, hiç edhe janë tu bë lek. E ke parasysh vllai, ta se s'ka bësh kollaj, se ato edhe me di që ke vjedh një shtëpi, a supozojmë ki bën një krim, dy të lejnë, se du me bë shumë se me të plas në burg. Po se unë rri du mor me TikTok, a di sa kohë hupi. Më se di që pra, le TikTok-u, rëp, kam thonë, rëp. Më Ka thonë shumë vetë mu, rëp, edhe për punë për gjëna s'të murin dot, se thonë hajde se po telefon TikTok ky. Kanë frikë njerëzit. Apo jo çuna, po si kam lënë thonë sa mi thonë, se mërziten, mërziten të homoseksuale pastaj, jep se na leti neve. Si s'ma, si s'ma boni edhe mu zoti res me i kap një 60.000 me mba njerëz. A e, ka, a e kam një. Ti ka për Edhe bandit. më po se e kam një një mër banditi jam. A e kam një, ja, po, Me bravo. ti është i ka për bandit, rëp, janë shumë kollaj rëp. Po ti je tip karakter tjetër, e kupton? E merr i pill që aty një super kardinal pill, thu ku të shkoni 50000 vetë i rrasi karin gojë. Unë jam i parë se të suportoj, se shpërthej audiencën sa më shumë. E i ban 50000 60000. Po thuj ti je tip E tjetër. di, e di, e vërteta. Ti, ti e di se unë t'ja kisha shqyrë rëp në pjellë me lesh. Normal o po. Bandesh banditi kish bë favela. Po s'dona për banditi, se banditi është i shkathër. Favela më vdekshin rëp, dhe No. lemas. Favela më shishin rëp. Ta o zot. Ta ka punë atje në burg në modha. Ka e ka e hera disa janë të gjana si duken pa vlerë, si janë më me vlerë se çdo. Normal më po. E ati Aty, kilo o bandit. ju O le bandit, a vetëm. di ti se janë njerëz që s'kan famë, njof, njofje si nëna për TikTok, punojnë, bëjnë 2-3 punë, kanë 2-3 lek, kanë super kardinal pilla. Super kardinal pilla shin. Na i me famoza, me karin pill, vetëm se kena qitë vëmendje, kena qitë emër se nënë e motra si gjë tjetër s'bajmë. Mund të qim me i pill normal, e jena më të vëmendshmin. Ky është o filani, po çka karin filani? O plako. Ti ne po edhe mu duk shumë plak se syni i keq nënë e motra pem, ndalu sot policia që atë më çu mren. Rëp shtëpie. Që të mbras më, no plak që të më fi. Asta gjo. Po jo, rëm lan vari kajnë, no, por se më... A kena a kena ne hit o Leomas, a kena ne hit a? Jam nesër për gjyq. Shpejt, shumë shpejt del hitër, shumë shpejt. Futi, futi muzikë në YouTube, një ka një. A ne gjosë ta pas zoti rrisk. E ati ki logo i që lej vetëm rëp. Nesëm logo. Ka më se di që rujt zoti. Rujt zoti o lëm, respekt. Love ja wa zemër. Ciao. Hit e ka, hit e ka bon se ka mos e di që rëp të motra. Hit edhe kjo e la, ka mos e di Po e që. ka lak mos e vrit menjë, mos ta e kaja, do shkoj logun privat. Po kush e rruka, aman mër burr, po shkoj të robë. E ja djali mirë si ky rëp të shtëpisë ky Leomasi. Rëp të mudat e disa djalë gangster është e djali besës. Mraj problemi janë gjëna, o ti kar, se më ty jam të fol. Ha, fol. Ha, pse ka e emrin, a? Mraj halli nënë e motra atje në Bruksel, rëp shtëpi ka ne që aty o plak, sa po shtetin gjonat, të më informu të më bo kama kama, s'më ka përcjell deri në Hollandë. rëp. Rëp. Nënë e motra i kam dhënë edhe nja 2000 herë më qu për Shqipëri, i mori më qej për Shqipëri direkt rëp. A shumë djali besës ky Leomasi, rëp shtëpie. A djali i vogël po ka zemër të madhe. Edhe e majnë çuna rëp të moda çuna tamam në mosh, që janë më të rritëm si këta, si ky, edhe respektojnë shumë rëp të bëjnë kryq për ta me bë ma e prek kush i fije floku. Sa djalë i mirë për shna. A shumë djali i mirë, a kupton i vogël, po është shumë a kupton i Po i rregull. vogël, shush i vogël o bro, se. Ai i vogël mos e 19 vjeç është, po nuk është shumë i madh. Rëp. Po më burra, është i vogël o masi, po. O homoseksual. Ku je, je në restorant, ke dalë në restorant, a ndarë kanë gjëna. Normal, o burra ka po zoti rrisk, pse kam bërë çfarë të bëj. Sa le po shka ja darë, bra, po di çdo faturës. Ka kush pagun rëp. Unë po më ka stile erdha këtu, gja dje ka Brukselin, unë a kupton, erdha i ngela në derë. çdo. E erdha se bëj shakat, mos kujto për mend edhe ky. Ja më unë e di, unë unë ta di edhe edhe në private ty tani se. Na shoh. Mos na harroj, ja është shpirë si u harroj. E, a je, a je ke, atje ke venin ku tregove shpara? Po. Ah, çaj do bësh anej, tregollon e gjatë bukur. Mos e kryt mbyllën shumë anej. Shko Lisbon thot. Ja marr por çdo jam të nesër se kam gjyqin nesër o plak. Ta mbylli problemin këtu vari karin, pa patent, pa skafand. O rëp të modha sa ka nol, sa ka nol Po motorin, kar. sa ka nol motorin, ishte ti max 530, sa ka nol pidhi mod, vetëm i ka hull syt, i tha kolegu, tha 530 tha ja boni, tha. Or vlla, li si kërë, me 80 orë 100, ti i dhon gas më gjyp, mi ke shishtu motorri. Po nga që unë dim skuter, edhe e mosha kulimi që që të më hedhi herë, pidhi motrës. Sa më tha, sa më tha mos mos bë këtu sa më gatrove? Qa dhasha? Çka tha mos e kruaj shumë si si sa më gatrove. Të dy isha thashë për motra. Pa gjyë dhe mos asi e ta më shishe. Jo më çata, po se më i mend ç'a thash. Nuk e maj mend. Ku di ju më thanë këta do ikshin në Lisbonë, por atje në Portugali. Mos na na le thot kurrë homoseks, pa normal më gay. Se ju leon, ju eksitojnë ndjenjat e byllës. Po ti thajem kërkim në Barcelonë, pse më rane? Pa kam pasi problem vogël, por po s'kisha gjë. Rëp shtëpie. Kam pas një problem, po s'më doli rëp. S'kisha, ishe myll. Arre në Barcelonë shta, shta ka në shanë. Jo, në të Barcelonë do rrej për momentin. Shkoj ta mbylli shta, se kam pa patent, se pa patent e kam problem të. E kam problem pa patent, edhe pas ka thonë që isha. E të shohim tash, ta shohim çfarë të më thojnë nesër edhe mas nesër, kam dy gjyqe rresht. Dy kështu takime. Nice, nice. Ah. Ka se s'thojnë gjë, të kam ndonjë gjobë barikar. Dhe të vjen gjobë në në modën, po ko pa shumë problematik. Ti ti as ke as patent shqiptar o plako. Dhe i thëmë pra, kam marru në Shqipëri, i thëmë edhe s'pa e gjetë dot. Ta morën famë, nuk o zak. Shive, unë janë, janë njerëz të mi besnik, po do t'im live, shive sa të vinë ty, 700 vet maksimumi. Unë jam tjetër nivel, o bisha, se e din do aftësitë e mia. A kupton nesër unë i lloj. A më ka nivel më lartë se kozi. E ke parasysh, del super pilli të kolumbianët të të mbyllet, i rasin e gujore live. E më tjetër gjë unë o bisha, unë i kam majt, a kupton qia motër me aktrim ditë për ditë. S'kam bë loja, kam net me ka 5000, ka 10000, ka 15000 vet, 20000 vet, të bok vetëm aktrim. Jam tjetër nivel, unë o.